Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, në kuadër të organizimit dhe vendimeve të marra mbi hetërinë e procesit zgjedhor, ka përcaktuar edhe komisionet e zonave të administrimit zgjedhor, ose thon ndryshe KZAZ, si dhe përbërjen e secilës prej tyre. Për qarkun Durrës do të funksionojnë 6 të tilla, 4 prej të cilave në Bashkinë Durrës, njëra në Bashkinë Kruj dhe fundit në Bashkinë Shijak. 4 KZAZ në Bashkinë Durrës janë. KZAZ-ja numër 21 në ambientet e ish Krill Bashkiak zyrën e mbledhjeve, me kryetar Rustem Bici nga Partia Demokratike, nën kryetar Edison Jonuzi nga Partia Socialiste dhe sekretare Ina Kaçi nga Partia Socialiste. KZAZ-ja numër 22 në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, me kryetar Shpëtim Çiku, Partia Socialiste, nën kryetar Arben Kurmeka, Partia Demokratike dhe Dorilda Mara, sekretare nga Partia Demokratike. KZAZ-ja numër 23 në ambientet të shkollës nëndvjeçare Maria Kaçulini, me kryetar Gentian Spirut, Partia Demokratike, me nën kryetar Denian Shytaj, Partia Socialiste, dhe sekretare Dlira Nova, Partia Socialiste. KZAZ-ja numër 24 në ambientet të shkollës së mesme Leonik Tomeo, me kryetare Edlira Kërtusha, Partia Socialiste, nën kryetare Ledja Shtufi, Partia Demokratike, dhe sekretar Sabaje Mishta, Partia Demokratike.